Sokol Oldashi lindi më 17 dhjetor të vitit 1972 në qytetin bregdetar të Durrësit, ndërsa që në kohën e gjimnazit ai u bashkangjit protestave kundër regjimit komunist. Ai u bë pjesë aktive e lëvizjes studentore në vitin 90, ndërkohë që më pas nisi punën si gazetar në shtypin e shkruar. Vitet pasuese Sokol Oldashi nisi angazhimin e tij politik pranë Partisë Demokratike, ku fillimisht u zgjodh kryetari i forumit rinor të kësaj force politike. Në zgjedhjet vendore të vitit 2001 Sokol Oldashi garoi në siglën e Partisë Demokratike dhe bëhet pjesë e kuvendit të Shqipërisë si deputet i Durrësit. Pas 4 vitesh Oldashi arrin të rizgjidhet sërish deputet në qarkun e Durrësit, teksa fitoria e tij ndaj ish-ministrit asaj kohe të bujqësisë Agron Duka shënoi një nga rezultatet surprizë të këtyre zgjedhjeve. Me ardhin e Partisë Demokratike në pushtet, Sokol Oldashi emërohet ministër i brendshëm, post të cilin e mban deri në vitin 2007, për ta lënë për shkak të kandidimit për kryetar të Bashkisë së Tiranës, garë për të cilën ai e humbi përballë Edi Ramës. Më pas, Oldashi emërohet në krye të Ministrisë së Transporteve, ndërsa në 2009 ai zgjidhet deputet në qarkun e Fierit. Me humbjen e Partisë Demokratike në zgjedhjet vendore të 23 qershorit dhe dorëheqjes së kryetarit Sali Berisha, Oldashi kandidoi për postin e kryetarit të kësaj force politike, ndërsa e humbi këtë garë përballë kandidatit Luzin Basha. Oldashi gjatë karrierës së tij politike në Partinë Demokratike, ndër të tjera ka qenë kryetari i kësaj force politike për Tiranën, antar i kryesisë dhe i Këshillit Kombëtar.